Gjithashtu, në pikën 5 kemi vënë institucionet për përgatitjen dhe administrimin e zgjedhjeve, pra Komisioni Qendror Zgjedhjeve, Komisioni nivelit parë, Komisionet e nivelit 2, pra të gjitha ato që kanë të bëjnë me administratën zgjedhore, më mënyrë si do të organizohen, apo qoftë edhe depolitizimin që ka qenë një kërkesë e kahershme o dirit dhe që asnjëherë nuk e kemi trajtuar në kohë. Dhe këtu kemi të bëjmë dhe me infrastrukturën e zgjedhjeve, pra gjithçka që ka të bëjë me administratën zgjedhore dhe organizimin e zgjedhjeve. Në pikën e 6, që kemi vënë një afat të mundshëm majin 2026, është fushata zgjedhore dhe monitorimi i fushatës zgjedhore. Këtu ka të bëjmë dhe me aspektet e reklamës, mediave, aspektet e financimit fushatës zgjedhore dhe të gjithë elementet që lidhen me atë që quhet aktivitete politike përpara fushatës zgjedhore, shumë e rëndësishme sepse aty dhe formsohet opinioni publik dhe përcaktohet shumë mirë edhe barazia e garës. Dhe në fund kemi lënë çështjet që kanë të bëjnë me administrimin, me ankimin administrativ, hetimin administrativ, ankimi gjyqësor, sanksionet, pra këto kanë të bëjnë direkt me kodin zgjedhor. Gjithashtu, në agjendën e punës kemi përfshirë edhe pika që përgjithsisht i kemi trajtuar dhe herë të tjera, që do të thotë janë çështje që lidhen me ndryshimet eventuale që vijnë dhe nga reforma territoriale administrative, por edhe çështjet sistemi zgjedhor, siç është dhe hartimi i listave të kandidatëve, çështjet e sistemit zgjedhor, jemi të hapur, gjithmonë ka qenë pjesë e diskutimit të sistemit zgjedhor, pavarësisht se nuk ka një rekomandim të dirit dhe rekomandim nuk ka si të ketë për sistemin zgjedhor. Nëse ne në punën tonë gjatë diskutimeve që do të kemi për përmirësimin e ligjit zgjedhor, do të bijem dakord, do të gjejmë dhe një modus operandi për të përmirësuar sistemin zgjedhor, duke marrë parasysh edhe kërkesat që kanë shumë aktorë, qoftë në këtë komision, por dhe jashtë i komisioni, ne kemi vënë si çështje dhe është një gjë që mbetet për të parë, është lënë në një periudhë të mëvonshme, sepse dhe konsensusi në lidhje me këtë çështje është edhe më i vështirë, por njëkohësisht do të kërkohet shumë punë dhe bashkëpunim politik për të gjetur dakordsi. Gjithashtu pika 9 ka të bëjë me ndryrjet e tjera legislative, sepse edhe nga praktika e vitit 2020 ne ram dakord që bëjmë disa ndryshime në ligjet të tjera, për shembull qoftë do të kemi depolitizimin e administratës zgjedhore, mund të ketë nevojë në ndërhyrje në ligjin për shërbimin civil, mund të ketë nevojë për ndërhyrje në disa ligje të tjera që kanë të bëjnë që normojnë detyrimet e zyrtarëve publik apo dhe të tjerë në lidhje me rolin e tyre në administratë zgjedhore, por dhe konsekuencat, pra sanksionet që ata mund të kenë, dhe çështje të tjera si këto përfshirë dhe element të kodit penal apo kodit procedurës, nëse do të lind e nevojshme, megjithëse të them të drejtën ne kemi masa shumë të ashpra për sa i përket ndëshkimit për krimet zgjedhore, gjithsesi jemi të hapur për të diskutuar nëse ka një ide më interesante dhe që të mund të adresoj ato shqetësime që janë ngritur në lidhje me zgjedhjet. Pra, thelbi është çdo çështje që ka përmendur Odiri, por dhe ato që mund të ngrënë palët në këtë tryezë do të jetë objekt i punës së këtij komisioni. Synimi është që brenda afatit në mandatit që na ka dhënë Kuvendi, që është brenda qershor korrikut të vitit 2026, ne ta kemi draftin të miratuar, të dakordsuar për ta miratuar në parlament. Kuptohet ky është një komision bipartizan me veto nga secila parti kryesore, me që do të thotë çdo draft që do të bie dakord do të shkojë në seancë plenare për të miratuar. Kuptohet poshtë, kemi vënë disa shënime, më shumë sqarime për metodologji pune. Çdo çështje, dhe kjo është i praktik, dhe unë nuk ka nevojë të shkojmë me shumë detaje, se nuk besoj se do kemi shqetësim apo mungesë dakordësie në këtë drejtim. Çdo çështje që ne kemi trajtuar, që kemi gjetur projekte dhe kemi rënë dakord, i kemi diskutuar me ekspertët e Odirit, i kemi paraqitur në këtë komision dhe kemi zhvilluar tryeza. Atyre sa herë të kërkohet nevoja për konsultime, për tryeza, me parti politike, me organizata jo qeveritare, me institucionet tuaja ndërkombëtare të cilat janë prezente të çështjes zgjedhore, ne do t'i organizojmë ato dhe këtu e keni dakordsinë time sa herë të lind nevoja. Por, thash, synimi dhe le të themi motivi nga ne do të frymëzohemi, do të jenë gjithmonë rekomandimet e Odirit dhe praktikat e mira ndërkombëtare. Nëse ka një debat mes nesh edhe në frymën e punës të komisioneve të kaluara, për gjëra që nuk bijem dakord, ne do t'i drejtohemi Odirit për të dhënë një mendim për zgjidhje më të mira në përputhje me praktikat më të mira ndërkombëtare. Kjo është pak a shumë projekti që kam propozuar, kam përgatitur
është përgatitur nga ekspertët. Ekspertët besojnë nesër duhet të emrohen që do t'jenë, kemi rënë dakord të rrisim numrin e ekspertëve, pra t'jenë 6, pra 3 nga maggioranca, 3 nga opozita. Kjo dhe si nevojë për të reflektuar më shumë kapacitete teknike nga ana opozitës për të qenë një punë e përbashkët, dhe besoj konferenca kryetarëve mbasi të ketë emra do t'i bëj emërimin e tyre dhe puna do të jetë e tillë që ekspertët do të na vinë ne në lidhje me propozimet që ata do të diskutojnë në nivel teknik, do të sjellin në këtë komision, këtu do të zhvillohet debati dhe natyrisht pastaj do të marrim dhe inputet e nevojshme nga aktorë të tjerë të interesuar për proceset e reformës zgjedhore. Siç thash që e fillojmë me ligjin për financimin e partive politike, duke theksuar dhe duke synuar që nëse do të kemi draft shpejt, ne të kemi mundësi të bëjmë një tryezë me partitë politike apo organizma të tjerë për ligjin për financimin e partive politike si një produkt të parë konsensual që nuk është se kemi në një objekt sherrri, as nuk ka qenë në një objekt përplasjesh, por është një produkt i mirë për të shtruar rrugën e mbar për këtë komision, për të dakordsuar edhe për çështje tjera, nëse do ta lipsi koha dhe ne do të gjejmë konsensusin me njëri tjetrin.